me gabu një hoq u kandidu për deputet apo për kryetar komune, shumë njerëz kishin me fol, zban me përzi fen me politikën. A pse politika përzihet në fe, atë s'prish pun. Pse politika cakton kush ka qenë kryetar i Bashkisë Islame dhe kush jo, atë s'prish pun. Pse politika cakton ku me pas xhami e ku mes me pas xhami, atë s'prish pun. Pse politika cakton se a ka ekstremista apo s'ka ekstremista të shqiptarët, ajo është çetër pun. Bili jo politika, po gazetarët, po e marrin guximin me përcaktue fatin e popullit ton musliman, se a ka ekstremista apo s'ka ekstremista në popullin ton. Edhe nëse dikush për musliman vetri, i kthehet dinit edhe imanit, i kthehet fes, i kthehet zbatimit të detyrave të Allahu Dhuxhelal, të detyrave ka shi Allahu Dhuxhelal, më njëherë vinë etiketat ekstremist, radikalist, vehabist, format e ndryshme për të përcaktue edhe ndërhyrje e shtetit në institucionet e fetare. Në shtetit dhe politika banë përzijet në bashkë islame, në jetën fetare, në vedijen fetare, botëkuptimet fetare, a hoxhallart edhe ata që i miren me fe, ata s'kanë drejt përzijen politik. A kur vjere pune e votave edhe zgjedhjeve, kret gare një pindere ndere duke lip në thojza bekimin e hoxhallarve, ulemave dhe institucioneve që kanë bëjnë me çështën e fesë. Apo i kërkojnë votat atyre që falen dhe që kanë frikë Allahun dhe që mundohen të paraqiten si xhamat në mesin e muslimanve. Kjo është realiteti. Të lafe këto punë kitna i shofim edhe i ndëgjojmë, edhe kjo punë do të thonë nuk është e fshehur.